është dita e fundit e muajit korrik, por mensur Tupelli, i cili tash e 5 vite punon si minator, ende nuk e ka marrë pagën e muajit qershor. Kjo gjendje i ka renduar jetesën këtij minatori, i cili mban 6 anëtarë të familjes. Po e vështirë, se jem kredita, 60% pagës e kem kredit, 90% minatorëve jenë kredit. Se dikush për shpija, dikush për kësi, dikush për asi. Edhe bukën dhëtë me ble vetë, me pare të në. Këto është problem që 2 muaj ka, jo që ka, po gjysa minatorëve ma shumë s'kanë mundësi me ble asë bukë për marën punë. Ta e dhe tonë në për krejtë minatorët kërën, kësjëri frigorifera thalë të kanë. Por jo vetëm Tupelli, pag nuk kanë marrë qindra minatorë të tjirë në minjerën e Stantërgut. Për këtë arsye, tash e 22 ditë ata bojkotuan punën. Ma djetë të mërkurën, sindikata e minatorëve së bashku me menajmentin e kësaj ndërmarje patë një takim, por nga i cili takim nuk pati as një zgjidhje për situatën. Minatori është të kërku pagën, jo sa ka planë sa bojnë, do të thotë gjendja është e vështirë ekonomike e gjithë minatorëve, do të thotë pohim në muajin e tretë, ku gjithë punojse në Republikën e Kosovës nisë dhe presin të ekzekutuar pagat për muajin ka rekord se minatorë nuk ka marrë as pagën e qershorit. Drejtori i minjerës së Stantërgut tha se vonesat po bëhen për shkak të gjendjes së rënduar financiare, por këta po presin që bordi së bashku me qeverinë e Kosovës të miratojnë planin operativ i cili parashë daljen nga kriza. Unë prej mas lufte dhe para lufte komponuves, nisë të atim, asë e se unë po të repse. Jem bukur gjatë të diku 43 vite provoj punë që i bëj, por gjendja aktuale është gjendja shumë rëndumë. Planin parashë dhe më thonë me dorë për situatës aktuale që jemë. Për 5 mujtë e arshëm dhe më thonë mësë me posë vanesa në poga për në tërë. Brenda një dite, si pas drejtorit të minjerës Trepqa, për shkak të ndërprerjes së punës, po humbasin rreth 40.000 euro.